Mbreti i Jordanisë thot se është i përgatitur për luftë nëse statusi i vendeve të shenjta në Jerusalem ndryshon. Para lajmërimit të, vjen ndërsa në Izrael u formua ajo që konsiderohet si qeveria më e djathtë në histori me eksponent ekstremist. Mbreti Abdullah i Dyte, gjatë një interviste ekskluzive për CNN, ngriti shqetësimet e vendit të tij, duke thënë se Izraeli po tenton të bëjë ndryshime në kujdestarinë e tij mbi vendet e shenjta muslimane dhe të krishtera në Jerusalemin perëndimor, të pushtuar nga Izraeli. Këtë gjë e konsideron një vit të kuqe. Nëse njerëzit dëshirojnë që të hynë në një luftë me ne, jemi mjaft të përgatitur. Unë gjithmonë preferoj që të shoh gotën gjysmë plot, por ne kemi disa vija të kuqe dhe nëse njerëzit duan t'i shkelin ato, atëherë duhet të vuajnë pasojat. Në qeverinë e tij, lideri izraelit Benjamin Netanjahu ka përfshirë ndër figurat më kontroverse që kanë qenë dikur në kahun më ekstremist të politikës. Kjo ka ngritur shqetësime lidhur me një përshkallëzim të mundshëm të dhunës mes Izraelit dhe Palestinës, por edhe për raportet e shtetit hebre me vendet arabe dhe aleatet perëndimor. 2022-shi ishte viti më vdekjeprurës për palestinezët dhe izraelitët në thuajse dy dekada. Jemi të shqetësuar se mund të ndodhë një tjetër kryengritje, tha mbreti Abdullah i Dyte. Izraeli pushtoi Jerusalemin perëndimor nga Jordania në vitin 1967. Për të dyja vendet kanë firmosur një traktat paqeje në vitin 1994, në të cilin njihet roli special i Amamit në vendet e shenjta të Jerusalemit.